Ditën e djeshme, Fjolla Morina thua arrestin në shtëpis për të larguar në drejtim të paditur. Të gjë e vuri re vetë policia e Kuksit që kishte marrë informacione se këngëtarja nuk ndodhi në banes në të cilën duhet të kaloj arrestin në shtëpis. Shtëpia e këngëtares ka qenë mbyllur dhe pasi është kërkuar për disa minuta që të hapet dera, askush nuk është përgjigjur. Ndërkohë, ditën e sotme, policia e Kuksit ka reaguar një ditë pas arrestimit të Fjollës dhe ka shpjeguar se pas këtij veprimi këngëtarja akuzohet për një tjetër vepër pedale. Policia ka bërë mendje se ende po punohet për arritjen në gjurmët e këngëtares dhe kapjen e saj. Më datë 20/1/2021 u referuan materiale në prokurinë pranë gjykatës së shkallës së parë Kukës. Për veprën penale, largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit. Në ngarkim të shtetaset FM 34 vjeça, e cila është me mas siguria arrest në shtëpi, të caktuar nga gjykata e shkallës së parë Kukës.